vëllezër dashur është një thirrje që fillimisht ne më mësua cili është qëllimi i jetës tonë këtë dunjë. Edhe e dita ta studiojmë jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se këtu është lumturia. Po i ditë që këto dihet, këtu është lumturia, këtu është gëzimi, këtu është hareja, këtu është kënaqësia, këtu është realiteti i jetës. Këtu kemi shiju këtë dunjë para se të hish në xhennetin Allahu azza wa jall. Për këtë selefi ka thonë: "Inna fi dunya jannata man lam yadhukha." Në dunjë është një farë lloj xhenneti, një farë lloj kënaqësie, një farë lloj lezeti. Kush nuk e shijon këtu, as atje s'ka me shijue. As atje s'ka me ndje. E po e ditë sepse të ka kriju Allahu. Edhe bosh rob i dinit i Allahut azza wa jall. E din se çka është ekzistenca jote në këtë dunjë, çfarë kërkohet prej tije. Edhe e njeh Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe e din Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kush është dhe çfarë donte dhe çfarë urdhronte dhe çfarë nxitke. Wallahi e kish ju kënaqësinë e kësaj dunjoje. Wallahi ti je njeriu më i lumtur ftirën e tokës. Edhe ndoshta pse je më i varfër prej më të varfërve. Edhe ndoshta pse je më i sprovumi prej sprovumave. Edhe ndoshta je njeriu me më brenga dhe më telashe. Amo dije se ti ki mu kënaq edhe në brengat e tuja, edhe në telashet e tuja, në borxhet e tuja, në smundit e tuja, në pasurinë tone, në gjithë shka ki mu kënaq, se e din se pse je në këtë dunjo, e din se kush ka pru në këtë dunjo, e din se kush ka urdhru në këtë dunjo, edhe e din se kush është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë vëllezër të dashur, shahadeti, qelsi i lumturisë është la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, me njoft Allahun, me ditë qëllimin i tanë në këtë dunjo, që ti je rob i Allahut, pra nuk ka Zot i cili meriton të adhurohet vetëm sa Allahu, e kjo është qëllimi i jetës, me qenë rob të Allahut subhanahu wa taala, edhe Muhammedu Rasulullah, edhe me pasu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe mu mundu me pasu në çdo hap, në çdo virtyt, çdo vepër të cilën na ka urdhëruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.